Përshëndetje shikues të dashur të emisionit Kurafte ti turbo. Kurafte ti turbo. Kurafte ti turbo. Kurafte ti turbo. Si që dini, emisioni jonë ka për qëllim që të bashkoj zemrat, zemrat e thyra, të lënduara. Pra, emision Kurafte. Atëherë, pa humbur kohë, do t'ju prezantojmë një mysafire shumë speciale. Ajo ka qenë finaliste e emisionit Puthe N'Goj në Shqipëri, emision Kurafte. Pra, ajo ka vendosur që rrugtimin e saj, që gjej fatin e jetës, të vazhdoj në Kosovë. Masak në emisionin Kurafte ti turbo. Kurafte ti turbo. Kurafte ti turbo. Kurafte ti turbo. Atëherë, pa humbur kohë, do t'ju prezantoj me mysafirën e radhës, e cila është shumë speciale për ne. Mirë se erdhe, Zonjusha Sebahate Ibishi. Halo, mërdita, mirë se t'kam qete. Unë jam Sebahate Ibishi. Atëherë, Sebahate, ha? Jo Sebahate. Sebahate. Me së a me zë? Me zë. Me së, po mendon? Me zë. Së. Sebahat. Zyni. Vare karin, regullimi. Atër, po ju prezentojmë pashtu djalin nga Prishtina, i cili ka vendosë që gjej fatin e jetës e ti, pikrisht në emisionin Kurafte ti turbo. Një djal hiq, një djal minus. Këto janë fjalë që ai vetë ka shuar në CV-n e tij. Mirë se erdhe Bujar Gollaku. Mirë se ju gjeta. Mos pori falënderoj për mesin që kam pranuar marr këtë mision. Se unë nuk jam tepi televizionit, apo kupton, më kapin emocionet. Si jam tepi televizionit, unë vetë jetën e kam televizion. Se mu kum ka shu jeta ku e kam shtiu në kryt bab, ti menun tu të të shmeshti. Apo kupton? A mure vesh që të tash, se deshta me ndërlidh me që ato që më të për më prezentim, një djallë heqë që e kumë shkru, se kumë pas të hjekan këtë jetë. Sabat, në të rego pak për një, poshtë edhe për publikon, rrugtimin tënë që keni pas në Shqipëri, pse keni ndërprej atje dhe pse keni vendos pikrisht që t'jeni me neve në emisionin Kurafte ti turbo. Mas bore, une kam qef me falenderu të ty, zote Jacqueline Lekatari, se une kam vendos të me fun me orë për atje këtu se ata ma kanë ras, apo kupton. Më kam fun nëse ti danë me shku dhere të finale edhe me fetu që ata o emision dhe shka, dësh me pagu 100.000 euro. Eve une normal që nuk e pagu 100.000 euro për që ata. Tane, une kam fun me ty, eve te ki fun të mu që për 10.000 euro, une muj me orë këtu, edhe normal që une vik të për 10.000 euro, adin. Po pëse që nuk është informat që i intereson publikut. Po nuk e di ku i na intereson, une qa që i kam pagu, apo kupton. Edhe për që darëzuje kam venduz me orë të ju, me lunat e mezionin të Shqipnia që është Puffe N'Goj, eve tani me orë këtu, Kurafte ti turbo. Mirë. Me gjithë në zemrën teme. A do të thotë kjo që pikrisht do të kërkoni një djal nga Kosova, nga Prishtina, apo... Po, do të kërë... Si do tjetë, ose një pyetje tjetër, si duhet tjetë një moshku si pas teje? Qish përmenon si duhet tjetë? Se njera asik kështu, karaktera asik... Po, karakterin gjithë, për gjithësi, për shamull, ja, ku e kemi bujarin këtu? Bujarit mas pare e kësha vetë, ashtë fukara bujari. Po, është pak pytje shumë e rëndë. Po ju, mu më ndërëzon, është përkara. Jo, s'ho lidhe, nësë në mshjeve, së në thëmë që jam zëngje në babë. Kërë si kam rënët, fukaroja. Sa por e i kinë gjepë qëtash? Qëtash këtë me zëngjeme, pasha shpirtin e nënës, të të eurë i kam. Që? Qëta mu më pëlqenjë, fukaroja, ta dhe qysh? E, po, unë jam i sinqartë. Pse bash fukaroja? Po më provokon pak përgjigje jote, për çka fukaroja? Eve, kur të ki në burë fukaro... Sa në pëtën kjo ki shumë pare, sa fukaro? Shumë bre shumë, adë nuk më nëshës më nxetë të sa komë në pare, të përkupton? Shumë, ganë s'fil gelë kam. Edhe adin që është kërë e ki në burë fukaro, ti e kopa ta e qënë të shpia e vebon qa dush me ta. Fjesht, ja palon pivin, kaq. Se une kam pot një livje, adin me një multimilioner jam konë fjume për 8 vjetë. Aba tani jam do me to se aj nga i kema skurvav, qke ki jetë notës, bijuza, kazinek, zesene, eve tani une s'ka mujt me dëru. Keni kreju familje me të? Po këne i fmi, e se dishtë? Najnë s'kina kreju, kërë gjohesh në qene kena këshu. Që e morim po... Më falë, qëfar rocë është nëse bo me ditë? Sko live qëfar rocë, ma vonim së në ti dëzene, se i rije, hala.
E kështu që jam e dërësume për një qëse gjolla, dhe që unë ja palaj kur dua tina. Po jarë, e përmendë dhe ma jere që jenë kërkim të fatit, një kod gjatë, a ke qenë do një lidi ma herët? Kështu po, kur the, a i interesu me qenë me një vojzë, për me qenë me vojza, që të gjusën e stradës të Prishtinës, me djeme me shika që ako këtë femna i kumë posë, po. Vedin se pi bjen mu lavdu, ama unë e ta ka vdoj sinceritetit. E këtë qikën, këtë qikën e kom po të emisioni që puthën goj, e më ka pëlqyj fërt. Ka pëlqyj si do mëz ati moderatorit kër ja paluve. E po, ati ja pa ta palu. Po sa e këqërkën me mimu në prevaci, thash unë e ta qi, motrën ta qi. Këto kamera ti kopim bëft, ishti një kanja me gjithë ta të rekon që atë shky krejt. Shumë pa ta qarë që aty, ama e lasht tani me që aty nuk mujta mu. Vëllmirja po s'ke bu. Normal që aty nuk mujta. Mirë, bujar, mirë. Fëlla pak për vetën, qëfar shkullimi keni kry? Jo, nuk kam nëj shkull të kryme, që s'para qëtë problem për ty, s'pët i për... Najnë, kajnë. Në nërën që ata dhe në klasë 4-5 në e kom lënë se më ka detyru jeta me punu, bab. Unë i kom rokë jetës punës i kom rokë. E mi i papilon kom punu, fillemisht kom lo gota. 18 vjetë starsh punë i kom që aty papilon që kom punu. Ta një më avancu kom higën shank kom punu. Dejnë 300 koktela për menështë i di, bab. Po që atë punë kom bu. Tjetër di shka nuk kom bu në këtë jetë. Po, për mua folë poshte për pjetë. Jo, bujari e nëzoni këta, bujari e nëzoni ata, bujari. Edhe më gjithë qërin lafe se une nuk jem të pëqela vdona, bab. Apo më kuptan, se jetën e kom pasë shtirë. Mirë. Qka të pëlqen të së bati, për shambull? Paj, më pëlqenë se une kom për cilë qatë emisionin pëthën guj, po kënë, jo, sinqeresht për të thëmë, se s'kom qef me të lavdu në rësuj, po sinqeresht për të thëmë, jekon ma e mira atë i bot, e kësh kri, e ke ka krejt. Po, ola! Edhe më pëlqenë ke shumë edhe mami ma buni, pëse s'përshkën që të farë emisionin kura aftë të titur, po sinqeresht mami më ka thëmë. Unë nënës temë nuk ja prishi, bo. Qashtu është shumë e vërtetë, sa dhe qish, se në qasë më pëlqenë mua adin, unë e kolli atë. Unë ja qi mutrë, nuk më ndërëzon heq, për adin asë për publik, asë për njarës, asë heq. Unë e kur më pëlqenë, pëlqenë, kur së më pëlqenë, së më pëlqenë, së kam që me bu. Me pas pak kujdes me fjallë orin, se batë. Urna? Me pas pak kujdes me fjallë orin. Shkosht e jo, për ori. Po, mos me shojt e kësi sene. Jo, në nuk shojt pa e bo punën me shojt. Po, atërë, së bat, fëll në pak për shkollimin tënde, qka ki punu, qka punon tash, me qka mirën e? Okej, unë e kam kry shkollën, se kore kryin krejt njërat në shkolla, dhe në që do të me kryin në shkollë, po shkolla nuk të ban njëre, as nuk ban me pare. Tani për qëtë pun, unë e kam bu beznesin tema, pëtin, e kam bu në beauty center, adin, qështë është, për shemol, ndreqin faj, ja u qesin citat në venë grove, që si kanë, bofen, ja u qojna pak ma nalt, ju him që shtë pak shorë, ja u fejna, brit, adin, mja qit në venë. Vrisë një? Naj, nuk i vrisim, naj me vrisë, veq janë dreqë shbrin, apove, shtë, ja bo në trupin e mirë, eve, me qëto adin, unë i kam shumë pare. Ata kënë një biznis? Po, ja, një biznis, maj një biznis ush, jemi, unë i kam dikon 12-13 milion i kam vitru në konto, a ma i pata... Ju që ngëni vërtet pasën, ha? Po, nërmal, jenë atë pasën, boba e jam i kodikon 48, 49 milion në konto. E mami e pak ma pak ka punu e kodikon 8 milion, abo unë në sandi me funë që nëse ka fotën bejore me kun me mu, adin ko është pika e rojes, adin fundi i rojes, që ato kam ja fy, dhe me funë. Shëm pare kam, tiber pare, dhe me funë. Sto që edhe ka njerë di qështë një vetën që e më qupesh, atë të rëzene. Bujari, apo... Po, mbetet e shqie, do në po famë, nese, kë ka qatë shumë fatë, nese s'ka shkel dikun gripa qeva, nuk e ka trem në emoci zezë, kë ka me po të shumë fatë që dhja fej totalisht, dhe me funë. S'ka ven që s'ka me ta fy. Edhe një pytje të fundit, si duket bujari ty? Qysh duket? Po menoj, si di, aden... Kësho, si kur me po, do këtë pak si njëri normal, abo nuk e dit ash, kë ka po të dhe njët pak ma shtirë, fukare, i coft, adin, shiet që pi familjes, adin, pi rujve e në fukare këta. Këta vynë ku, shumë e gjotë për mi këfil, pak mi qitë, që fujnë, adin, pleqët në stë mi qitë. Vish dhe i testu mi mi afru, këta vynë pak punë, adin, po unë i kam rënët edhe, po bizoj që nëse është pot janë, do t'ja plusoj atë uzinit. Bujar, ashtë të vërtet që nuk i keni kushtet financiare? Nuk i kemë, bob.
u kare sot thushim se këte ke fundit kjo, nëse na lidhëm kjo ka me po, nësë jam të pëqiraj. Na jena të dlazni bop, që ma shkumu zamën në kështu fërt, vlohu ma i vogli, shku u hi kredi 80.000 euro e ka bleni një qëfar gjipjet madhë Amerikan, a 200 euro e ka rogën punën në sigurim, sa të qënë të autobuzave, ta shina që ketë rëp të shpis me mledh pa ore ku janë e ku janë, mi janë pagu kreditin bop, që të ma ka pru shpirtin, jem zatet për muri o bop nuk përkëm ka shkoj, apo më kuptën, disha shpirtin më qëj veç njëherë me shkele në Gjermani, veç puta tak, më ndalë, e me te shky pasoshin, a me te hongër krejta, me të shka me bu, se s'po di kam jamojtë, po, apo mërë vesh. Qëre, nëse ti vjen të Gjermani, po t'kazoj një zana, dhe nëse inan, adi për në qetre, nëse inan që fujnë fote, anë në qetret, o ti në ruaj ka me ta fy, në ruaj bekit ka me ta fy, te s'ki me dit as qal kredi, amo, se na, babe bab gjësh, të me foni, e katra gjësh, na kur njët kredizje na hi, kur njët, se gjëti kina po të renat, aden, për mjën ketë që për du të me foni, aba, na me fukara lak, kur punës kina po të. Mirë se bat, qëfar po, une kimi asiguru bujarit me qëfar të ardhën? Une veç për të regoj që une punoj qëka të dush, po, qëka okay, të që ta merë okay, menja. Okay, mshëlle veç pak, aden, se kam pak mërzime me përzi fjallët, kur të më vet, po, okay. Jacqueline mu dhe shka, po. One të kam e full, okay, bete, mësme, aden... Jacqueline, jo Jacqueline. Jacqueline, më falë, se kam pak probleme me gjuën. Eve, tyre, une mas pari këta kam e shti, me marruj qanin, me amledh kokat në për Gjermoni ka t'i bon. A pranonin këtë punë? Lo, ishte loshe, muzekisë dhe pampirës, o t'i Andrej. Nain, s'ko pampirës, o qani. Vazhdo. E du me fun se felem, kjo du të me bo, mas pari du të me anis që fun mas keqe për me mëri për mas mire, aden. Po ju përdo të qeni milionere tash, ju përdo të me fut burin tën me punu. Po zëtni, unë sa e pagu i Shtefanin 2.000 ore, ja pe këtina 2.000 ore me mbledh koka, që në normal se si preki kokën me dora, po kuptu. Po ju mundeni me punsu dikën tjetër, se me pas nuk kaka. Nain, po kjo du të me mësu kulturën e punë, se ju në Kosovë nuk pënani, për që ta një përkara e jo. Na trego pak si duket Kosova në vizionin tënë, se ju keni lindë në Gjermani. Po. Na falni pak për gjendjen ekonomike në Kosovë, si duket Kosova? Kosova, po, Kosova më duket lëm. Qysh? Lëm, kit lëm. Lëm, lëm, lëm. Po. A lëm, po më nda. Dhe me fornë s'ko zen këtu, heq. Qartu. A dhe ne kena një miqë që vina me po që të ka në herë, se për ndryshe, ku ma jam Kosovë s'ke shkel kur, dhe me fornë. Po, ajni, atër... ajni hojna, ajni dhe qisht fleqt, vish ajni pak, fukare, vish pak, ju si rëzësht. Jeni këndështim me vetë vetën, nuk jam këndështim me vetë vetën. Se keni ardhë me gjithë fatin e jetës pikrisht në Kosovë. Po, une ka marrë me shpetu në fukare, me zioni jam jetës është me shpetu në fukare. Po, apo, se ju lëpë një qimu të rënkat quhën e kasilën, se për një masë më rëtoni, adë që... Kënë shpejnë urët, po keni mujtë me marrë një fukara në Afrikë. Po, në peqen Afrikanci, mu mi hi bobës tam Afrikanci në ditë natës se lak e shashtrisë. Shëptar, ma mirë. Fukara për fukara, marëm në shëptar. Falim në dirit. Ani, më falë që më veç dirit, a bërë një cigare me lezë, bre? A prish punë? Po, bërë, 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 cigare në mizion? Kuku. Qërë pivi në unës vetë. Malë bërët kuqe. A di që të të ojri i kinxë, po, o fukara i coftë. Se po lëpë në që modrë në shtika pëzilën, ja? Si rizish për fëmë. Jo edhe ti, e veti po fam se pelang këto me pini mizion segare. Jo edhe ti po lëpshë çim utrën. Seriozisht po fam. Ja ja jas me kujdes na hesh se bahat hesh se çore ç'është çapi mësoni kaç fukarojat. Tetë ore i kon xhep, e vato garanti ka marr bash dekon, çuhet pen segare mal bara, tani çuhet ai fukaroja. Tjetër mastigna hen vet me ore kredi bash, edhe po blen po pen segare mal bara, pivatën unës. Shëmbre, shëmbre, ini, fukaret, presh, lutem, edhe fukaret dhe krenorën, e vëqyu e ju po, unë nuk pi cegore. Heç? Mirë, a vazhdojmë... Unë më qitë pjesë me prej. Kujdes. Ka me prej? Pa më gjithë se batë. Bujar... Pallë bom. Këto minuta, këto që kemë bashkë me mua poshtë dhe me se bëhatër. Hajde të bëjmë një pyjtje pak provokative. Cila në gjyri pëlqen se bëhatës? E di bop tash, fëmdën, sinë kvez dhe qërë qërë në gjyri pëlqen bëm. Në shta... E gjelë për ta? Ja ke qinë unë në shtash. E kalë për ta? Nain. E kushja? Jo. Mi. E verda? Jo, mëre. Kukë që farë bedole. Cila, cila ta? Pa, e zi, e spem pon që jam vjesht zi, zi, za filqen. O, kështë të thonë, pasha dine i mon kështë të thonë. Li, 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 hajt, hajt, mësrej, hajt. Një të pyty e vlim për ty. Ca da në gjytë tina për pëshen? Po. Ti qysh, adin këtina mënët me pëlqy.
Në shta kuqe. Po, pashra zëtin ja ke qëllu me të parën. A din që pashra zëtin me të parën ja ke qëllu. A di pëse veshët këze? Ha? A dhe me të kazu. Se kë nuk i ka rënët mi kombinu tesha, se kur blesh tesha më ngjyra do të mi pas rënë mi kombinu gatsum, për që ta veshët. Qysh në misionin e parë me puth njën i tjetëri? Une po, une sinqeresht që to të kësha puth se bashk pik, zhek në zamërëm ke mirë. Hë, mutra ju, të me të parën për dëna. Jo, mëse merë për rënaj të kështë kështu. E shish me morë për menën tje? Une veç djerëta me thonë si që... Unë qitoj kësha kry bre, unë qitoj kësha kry emisionin për dorët kësha marë në komunë, kësha sytë, kësha në shtu. Ani, ani, te kështë kry, po në pa ardhme të po gjendje nuk është gatshme, mirë. Ju, halo se me gatshëm. Nej, se nuk është që s'pëm hidhet ka pak, po... Falemderës. Kom qep mja pa gjendje në familje që shë koni herë. Krejt ku me t'i kaldu, sanë s'ko me mshef, sanë s'ko me mshef për i teje, kemi po. Mirë, shikus të ndëruar, këthejemi pas pak në emision. Vazhdojmë me pak marketing. Sikur se dashtë të emisionit Kuraftit të Turbo, po vazhdojmë emisionin tonë me dy mësafirët, me zonjen apo zonjushen Sebahate dhe me Bujarin. Sebahate, kështu, për ne, po ashtu dhe për publikën, është shumë rëndësi me di cila është oferta konkrete e juja për Bujarin. Qka okay. Ju... Mëna me afru për Bujarin, apo? Po, ofrani okay. Kështu që me ditë edhe Bujarin. Mas vore, bajore, do të me shku me mësu gjuhën gjermone. Oshë kushtja numër 1, adin, se pa di gjuhën, s'ko ku e then qofen. Ape kupton? Po, e dyta... Ju mundin me komuniku dhe shqip? Ja, mundish, aba është obligativ me dit gjuhën gjermone, se që me net kë si stop të shpia qa. E dyta, që t'joknet lekurës, aman zaman dësh me hik, shumë e keqe. Për qëfar kërstu me i këshin shku bajore? Po, dhe qa, ma të në që qish, unë e pëmjen keq pak si pozila, në është ta pak si keq, ama... Ja, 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 shpre, është lirë. Shohu si jam të fullën, e veç pak. Mësë më shtimit, si ati në Shqipni me mutra me t'hi. Joknën dhe t'me hikë, së shumë e keqe. Këto syza të bazine që i ki. A den që i boni e shqiptarët në për bazina. Hek i bëj këto syza së shumë janë të keqe, apo den. Dhe me fun, kë ka pun më bu njëri. Dhe me fun, dhe të për me ecë për pona. Mirë, me ndojë një ofertën, unë po kalej pak të bujarit të pës një pytje. Me ndojë një ofertën se cilë është oferta juaj për bujarit. Bujar, aje i gatë që me ndryshu. A kështë ndryshu kësumë i se bëhatu për thëtë që dush me hekshat jokën e lëkurës, edhe syzat për ashtu, ka shumë kërkesat, sa jeti i gatë që me ndryshu. Bob, Nisan, shumë sinqeresht për ta thëmë. Edhe ty, se bëhatu për të kalzej në besë që këj bujari. Ja? Jo mi hek që të tesha. Po ti me më thonë në kupas që del, në kupas që ku me dalë për ty. Urë ku mu bo për ty. A një besë zotit për të adho qaj qenë. Ja? Që me dënë shumë. Qaj qenë kur cofë që këj bujari kam i t'i qilë të pomet. Tanë kishë. A mërëvesh. Filen dhe. Për mu mjaftën, për mu pra mjaftën që e letër e Gjermanisë, që e dokument, që unë më konë në shtetë asë Gjerman. Kaj me... problem, për dokumenta që në zene që buën me pore, aden... Përveç dokumenta, apo të pëlqenë diqka të sëbahate, se nuk është puna veç të dhe dokumentat, dush me dosh një person, apo sëbahate. Po që shësh? Po, po, në të kalëzova që unë po në televizor këtove, më ka pëlqyë shumë, në nënës temi ka pëlqyë, më ka thonë shko, takohu me qikën e këqër falëni, në herë puna, në qikëti zoti që të në emisione, isha Allah hajra, për jo, në bërë si mjeti kërkuj në njëtë, mas pare, adin se kam na familje, jo, rështë kena mërzi borqën, adin të kazuva dhe ma herë që na as kredi akor, babë e babë gjërë si na hi. Kësho, une kam ajne ofert, zene që amun e muj me bu për bojaren, nëse bojare shkan pikave ku une i fam, rrugës teme, etët, kë për të fajare kam e pot 500.000 euro në konto. Ja. Falemderit. Mas pare, bajare duhet mi anis e mu la çdo ditë lume. Po, la në mërë? Na, nuk la është, se për tani i erën për që tuhet. Aden, mësa që motrën me rajt që tash jo. Në mizion, ja, ja, heq mës paloj e kur të fole une, okej? Okay? Okej. Okay. Apo do më në shku atja, fra ma harët kam e të negu. Po, ki po. Më bu ure kësi sene, paloj e. Mas pare do të mu la. Bajore, ku të nxane tosh kjo do të me himu lo, është kësht. Si unë kur dalë me shu që tim jam i orti era, apo të këpton. Jo, për që s'parfim nuk e problem. Hej, halti klape. Po ti mund është me konë edhe allergji për parfimit, se zdenë halar që është parfimit, shohë që aty. Edhe du me fun, bajore, ka me vesh, për shamull, ju këto zene, ka me vesh në majit, Balenciaga, në asen përmi,
Versace. Kam i vesh pantulat e borva, që i ngrekshtë pak për përpjet, del koma se kur skia dhe me do patikat më voja që janë, në zëngjer që shto diçka si kur mu, në qonë, tek si zene, edhe pak qëto fluk, minë gjërus, adi ma psi ka barë që shto, më duk pak ta man që shto atë më duk, apë e këpton, ju që shto, ju që shto keq. Kërë me investu edhe në luku në ja, bujarit. Ja, puq, aja kam e më kështu. Po të pëlqen kjo, po, kjo pa, luku se qysh potencialisht ki mundësi me u duk. Jo, adin qysh, nuk prish punën, të kalzova, vesh nga qështu, shuq, Nashta po them nuk e shprish punçe kur të vi, a dhe mi taku këta të shtëpisë tëm, mu vesh qysh vesh na këtu në Kosovë, se qysh më njohim sa. Atje s'm njohim vesh na qysh dush. Nein. Po kur. Nein, hetch, qysh ta monë kimë bu. Mos ja çe motra tash më ndal pi fjalëve. Mos u bën më imon. Po ja ti. Gam ti çat ta monë. Sa the ju më gatsh me pranu gjithë. Jo, gatsh të fjalë. Mos i jeu se nuk je. Ti po bën kundërshtim me vetveten. Po pro, pi bian ç'është ç'e. Do më thonë edhe kur të vi këtu me çato ti. Krejt bre çafa monë ti kemë bu. Shkus të dashtë të emisionit Kuraftet i Turbo. Edhe këti emisioni për vje fundi me qëllimin të vetëm të bashkojmë zemrat. Kretë në fund e kam nga një pytje për musafirët tonë, për sebaatën dhe për bujari. E, njime, a jeni në rjetës sociale, a jeni bashka, njifëni? Nain. Nuk e kam kështë në Instagram. A kini Instagram, atë shkam Facebook? Nain, se kina. Atër... Me këqyrë... është mirë mi abon njoni tjetrit. Qështë e ki jamri në Instagram? Bujar Bejar Bujar Bejar Goloku Bejar Geloku Lë Geloku Geloku me dy leja, okej? Me dy pa. A jete që kjo që e ki në që në treve të dy fulloversa? Po. A që kjo? Po. Nuk kam ma shumë, veqa që si... E kush janë qëto 5.000 bicha që e ki follow-te? O këtë e gjysa e në qikat halës e qikat tezës që i kam këtë... Gjall e dek ti qi. Me qikat halës e me qikat tezës e me shkaki. I kap edhe i hek ta biqa pe këtuhet. E më shil këtë Instagram, e më shil bashkë edhe gujen, më stani zunin, okej? Okay? E ve onë ta jepë Instagramin e qenit hem. Qeni jem i ka 28.000 followersa. Aj veç mund ka follow. Qimi nonës? Mës shoj me qene me nonë se mutra ti qiren. Jo, nuk shoj ta... Jun që leguen, mës fol heq. Qëtëso, se ma... Jus pe qëtësona, se dhe ti po lepë që qinonën. Mës ma bëti mu qëtësa qëtësojnë. Ju heq. Në lorën. Na im fjallurën heq. Emisioni me, ja t'lutëm kujdes fjallurën. Lutëm, o zëtëri. Lutëm kujdes fjallurën. Ure ti kam ja porët për qëtë punë. Qashtu, palane kret. Mirë. Këthejemi, bëjar a i gatshë me pranu këtë propozim rrëth rjetëve sociale këtu. Po, që tha që atë Instagramin e qenit, su në mura vesh, unë e tash me qenit Instagrama që... Po, te me qenit tem, zguzë me qitë foto kështu në profil, a bëve që keme dollë në story me qenit tem, ka një herë. Unë me qenit tonin... Po, ani. Qasë në qashtë të të në story. Vecë, kom gajle, që shtu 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 ja bojmë. Tanke shen. Mi, po më pëlqen karakteri të sëbat. Tanke shen. Atër që kusë dashur, edhe këti emisioni i ardhë funde, shimin emisioni radhës, famdirit sëbat, famdirit bujar, do të vazhdojmë emisioni me juve, dere atër, mirë në beqëshin, mirë pofshin.